Mirë, rikthehemi dhe do të flasim këtë pjesë të dytë tematike me mentor Nazarkon, i cili sot ka bërë një shkrim shumë të mirë e pashtë publikuar te Panorama, mos gaboj, te Klan Kosova, masa e targave si akt fuqie i gjithanshëm. Dhe në këtë analizë që bëhet, më mbrëmë një herë se erdhët. Bravo. Ta kurseva politikën e Shqipërisë për të folur për një çështje dhe kisha të përveshur duart me zy po pritesh aty edhe aty. Jo, po sepse në fakt she në mos gaboj tet masa, të cilat sipas teje tet efekte dhe ti nuk je se je në një mbështetës apo simpatizant i Albin Kurtit si kryeministër, por she që me këtë veprim ka dhënë tet efekte. Që mos bëj lexim po të këtij shkrimi. Mund ma përmbledhësh, ndërkohë që presim të lidhemi edhe me Nezhmedin Spajun, i cili është politolog dhe jeton në veri të Kosovës, në Mitrovicë, dhe është një kjo e bën atë jo vetëm një specialist të çështjeve për të cilën po flasim, por edhe një dëshmitar dorës parë, siç po ndodh realisht. Të lutem. E problematizoi ndërkombëtarisht dialogun Kosovë-Serbi. Ky është efekti i parë më i rëndësishëm. Pra bota duke parë pamjet që vijnë nga kufiri Kosovë-Serbi, menjëherë fillon ndërgjegjësohet që duhet të japë një lloj zgjidhje asaj që po ndodh. Së dyti është një masë në pikpamje të efekteve zinxhirore në marrëdhëniet midis dy shteteve që e ka përcen madje edhe taksën 100% të qeverisë Haradine, sepse duke bllokuar kufit, praktikisht bllokohen shkëmbimet e mallrave, lëvizja e lirë e njerëzve midis dy vendeve. Pra është reciprocitet në targa, po në fakt është më i gjerë se sa kaq. Kjo është efekti i dytë, efekti i tretë. Si njerëzit mendojnë si është e mundur ta llamarin, domethënë ka shkaktuar këtë lloj. Jo, po në fakt ju po e shikoni që çfarë po bëjnë serbët në dy komuna, në dy pika kufitare e kanë bllokuar praktikisht hyrjet, daljet, lëvizjen në qoftë serbët jashtë, qoftë hyrjen brenda në Kosovë. Pra praktikisht është bllokuar lëvizja e lirë e njerëzve dhe mallrave. Së treti, mendoj që do të ketë efekt eventual, ndonëse efektet shtrihen kohë në rritjen e çmimeve eventuale në pjesën e serbe, të cilët ushqehen kryesisht me. Më fal, Nazarko, thjesht një përshëndetje zoti Spaju, shoh që ju kemi në ekran pas nesh. Sa të mbaroj i nderuar argumentin Nazarko, përfshihemi të tre në bisedë ose ju të dy më sa. Rrit çmimet në pjesën e serbe të Kosovës ose në komunat serbe, eventualisht ndikon në atë treg që Serbia rifitoi në Kosovë gjatë këtyre muajve të fundit pas masave të tjera represive, i jep një lloj iniciative Albin Kurtit në dialog dhe kërkon në një farë mënyrë që dialogu të rikthehet, të paktën për çështjen e targave, përfshin ndërkombëtarët, i jep iniciativën zgjedhjet lokale dhe është interesante se ajo që unë nuk dija dje dhe ka dalë vetëm sot është fakti që zoti Kurti e ka marrë të vendim pasi që e ka përfshirë Quintin, domethënë që është një tip grupi formal, po, që fillon që rëndësishme që ka të bëjë në fakt grupi kontaktit që ka të bëjë me Kosovën, po, kur kanë qenë luftë, jo, pra, më herët lufta Bosnjës. Ata e kanë paraqitur, Serbisë një variantë se si do duket kompromisi, Serbia nuk e ka pranuar dhe Kurti në një kuptim ka formalisht jamilar. Pra, kjo ishte frika ime se Kurti do kishte bërë një veprim të fortë pa llogaritë perëndimore. Dhe kjo ka qenë kritika që ka ardhur në përgjithësi edhe nga krau i zotit Thaçi, i cili ka e paraqet dhe mbron më fuqishëm trashëgiminë e dialogut me Serbinë. Një këshilltar i tij akuzonte thoshte që ti nëpërmjet këtij veprimi synon të asnjësosh, të azerosh efektin e marrëveshjes më pashme. Ka pat një kritik tjetër sipas cilës ky veprim i tij është veprim i drejtë, po nuk e dim se sa i dobishëm është. Por unë mendoj që ishte i fortë, ishte i drejtë. Për efektet, ndoshta mund të diskutojmë dhe menaxhmentin, i cili është njohës akut dhe i respektuar i zhvillimit ndër midis Serbisë dhe Kosovës, i cili është jo konvencional, do nuk flet si shumica, se shumica mendon në një mënyrë. Dhe do doja sa shumë komplimenta zoti Spaju nga Nazarko. Ajo çfarë, domethënë, ajo çfarë un, domethënë, un është ai veprim fakt është i çuditshëm edhe për këtë arsye se Albini deri më tani bashkë me Vučićin janë dukur sikur nuk kanë dashur që dialogun t'i japin një zhvillim të shpejtë. Kjo mas e problematizon marrëdhënien Kosovë-Serbi, kështu që kërkon dialogun sa më shpejt. A është një masë e konkorduar me Vučićin? Pse Vučiçi u gjendi pa përgatitur? Pse Vučiçi vetëm një ditë përpara ta shikoi se Kosova do të bëjë këtë veprim?
apo përfshihet Vučići në zgjedhjet e Kosovës. Ai e di që kjo që po ndodh aty, dhënia kaq hapësirë të qeverisë Kurti për të bërë një veprim të fortë ndaj cilës Serbia ka pak mundësi reagimi. Domethënë, jo do sillni gjandarmerinë aty afër, do bërtas, jo do thot, do vetë viktimizoj. Si cila është gjendja e ushtrisë, policisë, armatimit? Kjo është pikpyetja ime që pikpyetet disa prej pikpyetjeve të mia për efektet e imediate të ditët sotme dhe ato. Ti bëj një pyetje zotit Spaju, a domethënë ju jeni shqiptar i Kosovës, ndërkohë për një shqiptar të Shqipërisë të një niveli mesatar njohurish, sot në qoftë se kosovarët shkojnë në Serbi dhe do duhet të paguajnë një targ të përkohshme, sepse duke qenë se Serbia nuk e njeh Kosovën, targat RKS, Republika e Kosovës, nuk njeh Serbi dhe do duhet të paguajnë një targ të përkohshme 20 euro. Tani Kosova vendos një të ngjashme që dhe prap nuk është reciproke deri në fund, sepse është vetëm 5 euro. Dhe një shqiptar i Shqipërisë sot, ku është gjithë problemi në gjithë këtë histori? Pse duhet të pranojmë që kosovarët ose banorët e Kosovës të shkojnë në Kosovë të paguajnë 20 euro dhe ata që në Serbi 20 euro dhe ata që vinë nga Serbia në Kosovë të mos paguajnë 5 euro. Mundet ta shpjegoni thjesht për publikun e Shqipërisë që u dëgjon? Faleminderit. Patjetër. Sipari do të them se pajtohem tërësisht me analizën e mentor Nazarkos, domethënë është tamam ashtu siç thot, po desha shtoj edhe një segment tjetër që ta sqaroj edhe këtë pyetjen tuaj. Ky problem rrjedh edhe për shkak të dembelisë së klasës politike kosovare dhe shoqërisë kosovare. Kjo çfarë ka bërë Albin Kurti në fakt është marrëveshje e Brukselit e vitit 2016. Kosova në vitin 2016 atëherë është dashur ta bëj këtë gjë çfarë po e ka bërë dje Albin Kurti, por nuk e ka bërë për shkak se nuk e ka qenë e përgatitur, nuk e ka pasur tenderin për to tabelat provuese. Pastaj kjo çështje u shtyr, pastaj kur u shtyr një herë u shtyr më shumë, kanë kaluar 5 vite për të realizuar më në fund kjo gjë dhe për të pasur ato efekte të cilat i përmendi mentor Nazarko. Kjo, si kur t'ishe bërë më përpara, sigurisht që Kosova do të kishte mund të heste më përpara në agjendën e saj, rreth rrëmbullaksimit pavarësisë së saj dhe njohjes së saj nga Serbia. Por, më në fund, më mirë vonë së sa kur, thot një fjalë popullore, dhe keq është që është vonë, por është më mirë tani së sa më vonë. Dhe kjo gjë më kujton atë, kjo është një pjesë përbërës e kulturës shqiptare, e cila është e pranishme edhe në Kosovë. Këtë përmend e shem Bej Vlora në kujtimit e ti, në kohën kur ai ishte i angazhuar që të mbronte Vlorën nga sulmet greke, së bashku me një 15.000 bashkëvendës të ti, bashkëvëtetarë, dhe kur urdhëroi që të bëhet një spital fushor për luftën që pritej të bëhej, dhe më thonë kur greket sulmonin dhe këta 15.000 luftetarë ishin bërë gati për të mbrojtër. Dhe ata thanë, Bej, a je i qmendur, që na duhet spitalit tani kur asnjë nuk është i plagosur. Dhe më thonë, sepse edhe së gjonaj në gjuhën gjemonit që më bevlora thëtë, po në fjale pregaditje nuk eksiston në kulturën shqiptare. Faktisisht, çmimin e këti handikepi, shqiptarët e kanë paguar gjithnjë në histori dhe po paguën edhe Kosova sot e kësaj dite. Unë kam marrë pjesë sot e dje në disa dhjetra debate që janë zhvilluar përmes Skype-it, që janë zhvilluar në Beograd, në televizionet të Serbisë, dhe në disa raste kanë ndodhur që të bashkëbiseduesit thotë, po mirë, pse nuk ua bëjmë edhe ne shqiptarëve këtë çfarë po bën qeveria e Prishtinës? Do me thënë, asë nuk e kanë të qartë që ata e kanë filluar të pare dhe kanë kohë që e bëjnë? Po sigurisht, unë e thashë që po këtë të bënë Beogradu që 14 vite. Dhe si ka qenë reagimi serbëve kur juve ju a keni thënë këtë gjë? Po janë habitur, do me thënë, disa natërish kanë reaguar që nuk mund të krahasohen vendimet e një shtetit sovran si që Serbia dhe një kuazi shtetit si që është Kosova, i cili nuk është i njohur nga organizmat ndërkombëtare, tjerë tjerë. Por, kjo, do të thotë, në këse fjallore, natërish, unë është dashur të përgjigjem se valë nuk është ngopur Serbia me luftë mjaftë, nuk është
nëse ti me çfarë të drejtë morale ti kërkon që të vish në Kosovë pa paguar, pa taksa, pa tabela provuese, ndërsa un nuk mund të vinë në Serbi në të njëjtën mënyrë. Kjo zoti Spaju është një çështje. Po mirë, ka përveç të drejtës morale ka edhe të drejtë tjera. Po dy janë, ose drejta morale ose drejta forcës. Dhe e drejta forcës të shpinë në luft. Dhe më thonë, ka ai që është më i fort, ka të drejt, ai që është më i ligë, nuk ka të drejt. Kjo është kur nuk ka të drejt morale. Dhe thash, nëse do të thotë kjo të regon që ju kërkoni luft akoma, po duhet të kuptoj Serbia se është e kufizuar në të gjitha anët me vendet e NATO-s. Gjë që në vitin 1999, kur e ka humbur luftën dhe kur ka kapituluar në Kumanovë, kur ka nënshkruar kapitulimin, nuk ka qenë rrëthuar me të gjitha anët me vendet të NATO-s. Ndërsa tani është në të gjithë anët është rrëthuar me vendet të NATO-s. Do të thënë, kjo e bën luftën jo vetëm politikisht pamendueshme, po gati materialisht të pamundur, se me këtë do bësh luftë. Shiko, kjo është një problem tipik midis Kosovës dhe Serbisë, sepse kur shqiptarët e Shqipërisë shkojnë në Greqi, në Maqedoninë e Veriut, në Maltëzi, në Itali po donin, në Francë, vendet bashkimit evropian, nuk janë detyruar të vënë targa provizore. Me targën e Shqipërisë vazhdojnë. Kjo është çështje e mosnjohjes nga ana e Serbisë të sovranitetit të Kosovës. Ka qenë thjesht. Po shikoj, me targa edhe një gjë do të tashrojmë. Me targa të Kosovës, natyrisht mund të shkosh në të gjitha vendet të cilët e kanë njohur Kosovën, por mund të shkosh edhe në Greqi, ta zëm, vendi i cili nuk e ka njohur Kosovën, por që mund të shkosh me pasaportë të Kosovës dhe me targa të Kosovës. Nuk është në problem që të shkosh në Greqi. Por, shumë drejtë që e sqaruat këtë moment. Atëre, ju bëjtë dyve në këto minuta, kemi ndoshta edhe gati një çare kore kohë, t'ju jap dy elementë. Unë përmenda përpara se të kalonim në këtë pjesë të programit, Twitterin e Lulzim Bashës. Më saktë ishte një përmbledhje e tre Twitterve të tij, i cili në fund shënjestronte mini Schengenin. Ndërkohë, është shumë interesant Edi Rama, i cili është shprehur më herët, i cili thotë: "Kosova e ngre problemin me plot të drejtë. Tani që problemi të zgjidhet dhe reciprociteti i targave të garantohet, pra nuk e vë në dyshim reciprocitetin e targave, se është një çështje që nuk ka domosdoshmë që qëndron në mbi çdo bazë logjike, duhet, thotë Edi Rama, shmangur bumerangu i ngrirjes së konfliktit në këtë pikë, siç ndodhi me tarifën 100%. Që mbeti u ngri dhe nuk duhet që Kosova të dialogoj, Serbia të bashkëpunoj, bëhe të ndërmjetësoj. Pra, Kosova nuk e do dialogun, ose nuk e ka dashur deri tani. Bëhe të ndërmjetësoj, ajo që thatë juve që u gjende pakapur në zakon gjithë histori, dhe Serbia të bashkëpunoj. Pra, Serbia të shprejvën. Si duket, nuk e di, të vëshgishtin që Kosova nuk do dialogun, duket, unë pak në këshu e rezdojnë. Ndesha nëse më lejon mentori që të... Okej, merë një ju i pari, fjallëm, pa merak. Shiko, mendoj se është një qast historik për Edi Ramën që të ndërmjetësoj në këtë qështje, edhe për shkak të raportëve që ka me presidentin Aleksandar Vučić, ku që kjo tabela të hiqen nga të dy anët, do të të pa vazhduar, sepse i gjithë thelbi dialogut, dhe më thënë është qmimi që dhe paguaj Kosova për me marë njohin për i Serbis. Por janë disa qështje të cilat, qështje akute, qështje si tem teknike, mesin cilave është edhe kjo, që nuk lidhët fort me njohin e Kosovës, sepse e përmenda rastën e Greqisë, Rumunisë, vendet Slovakisë, vendet që nuk e njohin Kosovën, po ku mund të ullëtësh me targët e Kosovës, që të hiqen për të lecuar fare tabelet provizore, pra për të lecuar qarkullimin të dy palve, edhe qytetarëve sërbë edhe qytetarëve kosovarë, sepse me këtë, si që mund të shohim, edhe qytetarët e Luginës Përsheves dëmtohen, edhe qytetarët e Sanxhakut dëmtohen, përveç qytetarëve sërbë, në më thonë qytetarëve sërbë të Kosovës dhe të Serbisë në këtë rast. Pra ndaj, ndaj që është një qast historik ku Edi Rama mund të bënte një ndërmjetësim
edhe për hir të asaj që përpiqet se Ballkani të hapur, edhe për hir të idesë për ndonjë qarkullimit të lirë etj etj. Nëse flitet për një Ballkan të hapur, atëherë si mund flitet domethënë për vendosje për tarifa të tilla të cilat qytetarëve të Kosovës, të qytetarëve të Serbisë sigurisht që ju kushtojnë, por janë edhe harxhime të panevojshme, sepse nuk është ato 5 euro i fiton Kosova. Mund të fitojnë ndoshta 2 euro, po 3 euro do të shkojnë për materialin. Po natyrshëm, cili... natyrshëm zoti Spaiu në këtë moment lind pyetja dhe këtë kam pyetje shumë drejt për drejt për Nazarkon, se Nazarko është një partizan i mini Schengenit. A do të kishte ndodhur kjo ose a mund të ishte evituar kjo në rast se Kosova do të ishte pjesë e asaj që Lulzim Basha quan procesin Novi Sadit, që është në fakt mini Schengeni që tani quhet Open Balkans. Nazarko e kam për ty. Pyetim. Shiko, se ajo roli që kërkon, prandaj unë thashë Neçmedini është njëri që jo konvencional. Por Neçmedini tani imagjinon në mënyrë kështu kreative një rol të Ramës si ndërmjetës midis tij dhe Kurtit. Që jo, ai nuk është ndërmjetës. Ai maksimumi mund ta përfaqësoj Kosovën dhe t'i thotë Vučićit më për shkak të këtyre marrëdhënieve personale që shkoj gjej një zgjidhje të arsyeshme. Por ndërmjetës nuk mund ta bëj. Një shqiptar nuk mund të bëjë ndërmjetësin midis një shqiptare tjetër dhe një serbi. Por kjo që po ndodh, si shtash është një sfidë për të ashtu quajtur Ballkan të hapur si koncept për te iniciativës politike me të njëjtin emër. Pra, nuk është thjesht çështje targash, po bllokon lëvizjen e lirë të njerëzve dhe të mallrave, që do të thotë ndikon te çmime, ndikon te ilaçe, ndikon te dërgimi ambulancave, ndikon te serbët që jetojnë çdo ditë duke punuar në Serbi, duke u kthyer, ndikon te kontrabanda, vuri në loj, pse jo dhe dinjitetin e bashkimit evropian, megjithse siç u kuptua qartë bashkimi evropian e dinte. Mirë po, çfarë tregon ky mesazh i Ramës në gjykimin tim? Ai tregon që Rama nuk e ka ditur këtë çfarë pritet ndodh. Domethënë Kosova nuk e konsulton Shqipërinë për një mas tillë e cila ka efekte ndërkombëtare, ka efekte rajonale, pra me Serbinë. Domethënë konsulton Quintin, po jo Shqipërinë. Domethënë kjo më duket. E njëjta ndjesi më krijua edhe kur ishte çështja e afganëve. E mbani mend që Rama tha ne po i presim ata, tha, nëse i kanë kërkuar Kosovës, do dëshiroja që dhe Kosova të bënte gjë. Pra Rama nuk e dinte as për këtë. Që do thot, Kosova nuk e po e përdor, Kosova e Kurtit, nuk di të them për Kosovën e qeverive të tjera, nuk po e përdor një marrëveshjet, bashkëpunimi strategjik që ka me Shqipërinë, në fakt do duhet kishte një lloj teletajpi, domethënë një lloj networku të informacionit strategjik që apo kontakti strategjik që duhet të ekzistonte midis udhëzve të dy shteteve. Nuk e ka. Imagjino, fal vetëm një detaj. Për teletajpin, jo teletajpi, jo, këtë ka pasur mbas traktatit të Elizës Franca me Gjermaninë. Okej. Okay, Konrad Adenauer, po, Charles de Gaulle këtë gjë bën. Pra koordinohen për çështjet politike, mos koordinohet Shqipëria me Kosovën, është drejt. Kjo është ndjesia e parë që mua më krijohet. E dyta, shikoj, është mistifikuar dhe mund vjen keq që ndoshta këtë pikë ndaje me Neçmedinë. Është mistifikuar shumë do iniciativa e mini Schengenit që Basha në përpjekje për treguar distancë nga Rama edhe nën Trystinë e Berishës se nuk ka patur politikë të jashtme, çka është e vërtet. Berisha thot shumë gjëra të vërteta në atë foltoren e tij lëvizëse. Madje më kujtohet ai filmi një film i vjetër me mafia në viteve 70 kur tha ai ishte njëri i drejtë, apo mban të anën e gabuar. Berisha është njëri i gabuar, por që po mban anën e drejtë. Shumë gjëra që po thotë i ka të drejta. Pra, Basha tha diçka për treguar që ka politikë të jashtme dhe kundërshtoi Ballkanin. Mirë, po në gjykimin tim është mistifikuar dhe e ftoi Neçmedinin me stilin e vet ta çmistifikoi këtë min endëse midis dy vendeve tona. Nëse do të ishte Kosova pjesë e kësaj iniciative, e kësaj trueze informale, hë për hësh trueze informale, nuk ka traktat, nuk ka seli, nuk ka marrëveshje të mira ato nga parlamentet. Kosova do të kishte mundësi që këtë çështje ta diskutonte në tavolinë me presidentin, do ishte zgjidhur, nuk do ekzistonte ky si problem. Dhe ky problem prek jetën e njerëzve. Mund të jetë dikush i gruaj që do të lindë një smur nga Covidi, që shkon në spital më të mirë në Beograd ose anë sjellta. Pra, në qoftë se do të funksiononte kjo iniciativë me praninë e Kosovës, nuk do të kishte probleme të tilla dhe dialogu do të kishte, unë imagjinoj, cilësi të re, sepse dialogu me Brukselin ose dialogu në Bruksel, në fakt me praninë e Laçakut, me praninë e Borelit, nuk është domosdoshmërisht i më i garantuar si shtot zoti Kurti apo si shton gjithësisht në Prishtinë, sesa po të zhvillohej pjesërisht edhe në një tryezë ku është Rama,
kur Zaevi, i cili në një farë mënyrë është ndikuar nga shqiptarët, pra dialogu do të kishte kanale shfryrëse dhe midis dy vende do të ekzistonte ato që shkon edhe në kohën e komunizmit, midis Shqipërisë dhe Jugosllavisë kishte ca komisionet përbashkëta të kufirit. Do të zgjidhin këto incidentet e përbashkët. Ai do të ishte kjo tryeza do të ishte minimalisht për këtë. Kosova do tregonte sovranitetin e vet në këtë tryezë sepse ai kishte në fillim karakter shëtitës. Pra në fillim u bën në Novi Sad, pastaj u bën Struk, pastaj në Tiranë. Mund të bëjë një ditë në Prishtinë dhe do pranoj. Dhe do kishte dy udhëheqës e gjysmë shqiptar përballë Vučićit. Po kjo është një gjë tjetër. Ajo që po ndodh sot në fakt po ndodh në një kontekst dhe Rama apo e përdor kjo është gjë që duhet të them gjë e re. Qëra po e përdor për të rivendosur marrëdhëniet me Kurti, marrëdhëniet e mira. Do u paralajmëru një vizitë e tij atje, Shqipërinë po Kosovën po e vizitojnë dy ministra të Shqipërisë në parlament. Rama tha që madje më duket i mbledhet me heshmet PS-s që ne do merrim më shumë, parlamentet do vizitohen më shumë, do kemi më shumë shkëmbime. Pra Rama po shfrytëzon rastin për të rikuperuar imazhin e vet përkundrejt Kosovës dhe nesër është kryetari i parlamentit Shqipërisë atje. Kështu që është ky rast që shqiptarët po afrohen. Ndërkohë, një detaj. Me që e kapa me franko-gjermanët që janë lokomotivë bashkimit evropian, traktati Elizes ishte fillimi një gjëje e cila sot e di si përkthehet. Po themi detaj shumë konkret. Një intervistë që më është dashur ti marr ambasadores franceze, u desh të rakordoje dhe të jo të merrte leje, po të njoftonte homologën e saj këtu në Tiranë, që do jepte një intervistë që do prekte dhe çështjet e përbashkëta kishte pyetje. Pra imagjino se ku ka arritur koordinimi për një intervistë në ABC që është transmetuar. Po shikoni se çfarë ndodh, domethënë për shkak të trysnisë të madhe, frustrimit të madh që Rama po provon për shkak të sulmeve që vijnë nga Prishtina, rrezatojnë edhe jashtë Prishtinës, se Prishtina ka një farë ndikimi rënal tazëm të shqiptarët e Maqedonisë apo të shqiptarët e Serbisë. I frustruar Rama del në takimin me Merkel, janë edhe për tregu drejtësinë e qëndrimit vet, futjes vet në mini Schengen, thotë që Kosova duhet të heqë dorë nga qëndrimi konspirativiste. Dhe tani i përgjigjet presidenti i Kosovës si nga Gjermania, që shikoni, ne nuk shkojmë në mini Schengen sa ajo na dëmton interesat tona. Cila është logjika që Kosova përfshihet në këtë temë mu në Gjermani? Kush e ka ftuar që të bëj pjesë të mini Schengen? E ka ftuar Serbia? Jo, Serbia nuk, do më thënë, sikur ta ftonte Serbia, nuk do ishte diçka, po themi, në imaginatë populore pozitive. E ka ftuar Shqipëria. Pse duhet që Kosova të përgjigjet Shqipërisë që nga Gjermania dhe publikisht? Pra, më duket sikur Prishtina, dhe nuk është thjesht dhe vetëm për këtë klasën politike, ose për këta politikanë që janë këtë qeveri, vuan një lojë kështu sindrome të vetë viktimizimit për kundrejt Tiranës, mendon ka një qasje që mua më duket të çuditshme, ne Xhmedini mund ta demistifikoj gjithashtu që thotë që shikoni me serbët merremi vesh vetë ose ju nuk i njihni ato. Kjo është komike, kupton? Domethënë thotë Shqipëria nuk duhet vazhdoj thotë të ketë marrëdhënie me Serbin pa na pyetur se ne informojmë, ne sqarojmë. Domethënë që është një qasje, domethënë vllajt vogël që thotë vllajt madh mos ki marrëdhënie me komshin se e kanë këtë zoti Spaju në Kosovë ose të paktën ju rezulton e kanë, ëh? E kanë fatkesisht dhe është një qëndrim shumë gabim. Spari... Falem, mban mend thaçin që i thoshte Ramës që pse fletin Beograd për ne, Petrit Selimi, Enver Hoxha, mban mend, e kam patë gjithë, nuk është... Jo, nuk është vetëm pse flet për ne, sepse në fakt në mend Kosovës nuk është i thirur askush të flasë përveç liderve politikë Kosovës. Në mend Kosovës nuk mund të flasë, asë edhe Rama, por problemi është që Kosova nuk mund të përzihet në atë se çfarë merret vesh Tirana me Beogradin. Janë çështje të ndara këto. Mirë është që të ketë koordinim, por duhet të kuptojmë që Tirana e Prishtina kanë interesat e njëjta, në disa pika kanë interesat të ndryshme, por dikun kanë edhe interesat e kundërta. Dhe tani duhet të mësohemi me këtë situatë. Të zëm të kjo puna Balkanit e hapur, këtu Edi Rama ka shikuar interesin specifik të Shqipërisë, dhe kjo ka qenë kundër interesit e Kosovës, sigurisht, që të bëjë një marveshje, një bashkëpunim me Beogradin, por ku Kosova nuk do tjetë aty. Se për këtë ide se mini Shengenit, unë personalisht, unë këtë ide e kam dhenë
në emision me kolegën tuaj Rudina Gjunga në Top Channel në 2009, në 5 janar vitit 2009, ku kemi qenë prezent unë edhe Albin Kurti dhe Indjeri Yunus Musliu, dhe pashtu kam përkrahër të ideje që Kosovë, naturisht që vendet e Balkanit përëndimor, pare sa të kyqen në Bashkimin Evropian, duhet të kenë një relaksim raportesh me zvete. Dhe nuk mund të bështi, dhe më thënë të hapësh nda i Suedis, ti të e kalosh fqinë dhe të jesh i lidhur me Skandinavinë. Në se cili për i vendet Balkanike, duhet kishtë të shirë që ti kishtë e fqinë Skandinavët dhe jo njëri tjetërën, por tani kjo është realiteti. Ne kemi fqinë, Bulgarët, Sërbët, Grekët, dhe kështu dhe kjo do tjetë sigurisht edhe një kohë të gjatë, dështë edhe mira vjetë. Dhe nuk mund të silëmi si kur i kemi Skandinavët në fqinësi. Por ajo qëfar nuk për shembol, si e me ndonë kur bën marveshjet të tila, si që është për shembol marveshja mini Schengen ose Balkani hapur, qërë dhe qoftë, Serbia ka përmëndoj nisën për i situatës aktuale. Situatë aktuale për Kosovën është e pa favorshme, për shembol, nëse dhe të hinëm të zëmë në një Balkan të hapur, por që Kosovar dhe duhet të ndronin target kër futën e Serbi. Në ndërkohë që Serbët dhe duhet, si që kanë kaluar, dhe më thonë të futërshin në Kosovë, pa në shumë target. Në shbetim, po tishin tavolin e këshin zgjidh me vëqishin, në shbetim. Po tishin tavolin. Nëse... Shiko, po kjo qështje... Shiko, lutem, zoti Spaju dhe mentor, një gjithë vogël, po më pret Ministri Alva Margariti, kështu që lutem, ta përmbyllim këtë gjë... Po që po përmbyll shumë shpejt. Unë kam vetëm një pyetje, dhe pasaj përmbyllen i si të donë. Ne i presim ministra të rjetër, dhe ta presim ministra të pagët në... Jo, presim, dakor, po pyetja që kam për të dy është, në vizitën e ardhshme të Edi Ramës në Prishtinë, ndërkohë që dim që është takuar me Albin Kurtin, pra akujt në mardhënet personale janë thyër mes të dyve, se janë takuar këtu në Vlorë. Janë taku dhe në dërmijë. Në dërmijë, më falë, se po, dërmijë qarkut Vlorës. Kështu që kjo në këtë takim, mund të kemi një zhvillim, një avancim, apo nuk mund të vinë nga Shqipëria, por është një gjë që do të nëllim i disë Serbisë dhe Kosovës me ndërmjetësim bërshmit Europian. Kjo është e pyta për të dy, ju lutë të bënim bylljet. Po, dhe shumë, shrikon, takimet e arshme mes Edi Ramës dhe Albin Kurtin, nuk do të thotë që do t'i shkrinë në akujt për derisa të mos heqin dorë për derisa për Albin Kurtin në Kosovë do t'jetë një vend i vogël për t'au heqër dhe për Edi Ramën Shqipëria një vend i vogël për t'au heqër. Ata duhet t'a kuptojnë që do mund të njësë nga ato që për Albin Kurtin t'jetë Kosovë e mjaftushme dhe për Edi Ramën t'jetë e mjaftushme Shqipëria dhe atëherë do t'jenë sigurisht që do t'jenë në regull në raporte me njëri tjetërën dhe në raport me të tjere. Për deri sa do t'kenë qëndrimi qëfar i kanë aktualisht, sigurisht që do t'kenë raporte të tjenë raporte problematike. Por, kjo që përmendi mentori që do t'zgjidhësh në trojezën dhe tash bëtë fjalë që atë do t'zhvendoset Brukseli në Shkup ose në një Beograd ose në Tiranë, apo do të betët akoma Brukseli vendi ku bënë marveshët mes Kosovës dhe Serbinës. Apo do tjetë një loj sateliti, do të të Shkupit, a zonë për marë shembol si një pandam i Brukselit, ku qeshtet në rajon do të zilën. Sepse për raportet Kosovë-Serbi, është më rëndësi qarë është qëndrimi së përfuqive, në këtë ratë i Washingtonit, Briselit, Moskvës, po është edhe e nënësishëm qëndrimi fqinjve. Nuk është e nënësishëm se qëfar qëndrimi dhe nëbaj Zimbabveja ndaj kërshi Serbisës ose Kosovës. A është kërësisht i relevante, relevante janë fëqitë më dha, relevante janë fqinjë. Sëpse dhe raport, në këtë rast, ku ishte keqja për Kosovën e minisht e këti Balkanit të apër, ishte sëpse në një mënyrë Serbia u tregua si kur është koperu, sëpse gjeti dy aleatë, gjeti Tiranën dhe Shkupin, në ndërko Prishtina doli që është
Deli Azizit, themin, ose nuk, që nuk është gatshme që të futet në këtë valle. Por, Prishtina ka një hall, do më thonë që para se të futet aty, duhet të zgjidhë ca probleme me Beogradin, dhe nëse Edi Rama duhet do në të qoj këtë idin për balkonin hapur për para, a e sigurisht e ka rastin ideal. Këtë nuk ka, dhe pse të mos jetë, po mendoj, edhe për shkak të raporteve që ka krijuar deri më tani me presidentin Vučić, nuk ka pse të mos jetë një ndërmjetësues. Të paktën mund ta bëjë atë politikisht. Faleminderit. Edhe mund t'i kërkoj, domethënë që në përhir të Ballkanit të hapur këto tabelat provuese të hiqen në të dy anë. Okay, po, unë kisha një pyetje për nëzhmendirin që mendoj që ja vlen. Lutem, mos ma zi. Edhe Albin Kurti dhe Vučići e kanë ditur që kjo do ndodhte, apo jo, nëzhmendirin? Sëpse, një ditë për parë. Ty si të duket, ndërkoj që të dy e dinin që kjo ndodhte mund mes fushatës elektorale për zgjede lokale. Si të duket kjo, dhe më dhe zakonisht Vučići është përfshirë në fushatë elektorale të Kosovës, ma dhe Shqipërisë u përfshirë. Si të duket, pse Vučići ka zgjedhur që të bëjt pa diturin, ka zgjedhur që të më të aqoj situatë në dhe moment në fundit, diçka që në një kuptim... Do të ndimoj Albin Kurtin? Në gjanë si kur, dhe më thënë, a i përpërshjet në këtë formë. Ok, po e reformulojmë... Pasit, cilë e zonë të këtë gjë? Po e reformulojmë pyetën si pas mënyrësime. Nazargo thot pse e la bëri Vučić, kurse unë po e bëj pyetën pak më neutrare. A ka pasoja në politikën e brëndshme të Kosovës, në zgjedhjet atje, se kjo e forcon, kjo e forcon Kurtin. Kurti ishte në dobësi mu për shkak menaxhimit pandemisë, që është katastrofik, apo jo? Ti thua që e forcon. Unë e them që e forcon. Po, zoti, s'pa ju? Po, shikon, në kur bët fjalë, dhe më thënë për raportë, për një pazar përfundimtarë, që ka rëndësi shumë të madhe, është më rëndësi të korruptosh bashkëbisedusin. Në këtë rast, kjo është një, nëse në gjarët vazhdojnë këshu, dhe më thënë, nëse vazhdojnë... Ja përshin karamele, a i të paguit logarinë, paguit tryezën. Po pra. Ta që rast është një... Nëse pëse këtu bëtë fjallë, nuk është një soj, ta zëmë, sepse në fund të gjithë alëshimet, ofë alëshimin që mund do të bëjë Kosova, në këmbim të një marrës e njës nga onë e sërbis, mund të përkëthejt në para. Zotrin të nderuar, zotrin të nderuar. Ta themu dhe gjave? Po, një sekundë. Dhe nuk është njësoj sikur nëse jep 1 miliard, aso nëse jep 2 miliard, po e them me shifra. Dhe në këtë rast, nëse në gjarët përfundojnë kështu pa incidente, nëse merët kontroli vazhdan të, kjo është një plus, sigurisht për Albin Kurtin, edhe naturisht ai Vučići pret të akreditoj këtë në pazarin përfundimtar që do të bëhet rreth njohjes. Zotrin, duhet ta mbyllim të paktën me zotin Spaju, kam vetëm një pyetje. Ju, do më thënë kjo, do më si se thash jeni dëshmitari dorës parë, po vetëm si dëshmitar nuk e pyeta. Ka ndonjë tensionim specifik të veçantë në Mitrovicë kjo situatë? Ose apo vend i cili ka qenë aren për leshjesh, për plasjesh, tensionimesh, Mitrovica në vetë vete, apo jo? Shiko, që 22 vite në Mitrovic, në këto për leshje, ka viktimet të shumë të, nga të dy anët, dhe nga palja shqiptarë dhe nga palja sërbe. Po tani në mënyrë specifike, lidur me këtë çështjen e targave. Dhe këto viktima, përvoja është që këto viktima kanë shkuar për leshje, si të duat, dhe më dhënë kanë shkuar kodë dhe tash, se cili ruan lëkurën e vetë. Edhe prandaj, dhe më thonë, situatë është butur edhe në, nuk e më pasur, dhe më thonë, viktima në, sepse nuk ka njës të cilët shkojnë atë që të sakrifikojnë vetën, janë më pak, apo të gjithë kanë mbledhur menë. Ta zonë, njëri prej atyre të cilëve ka organizuar, që mos të po më dojë mbrojtën veriun tjetë si t'il, ka qenë Oliver Ivanović, po më s'tishtë Oliver Ivanović, nuk do të egziston të, nuk do të ndohë Mitrovica, nuk do të ishte veriun këj që është, po pikrisht edhe pse i ka bërë gjithë ato sakrifica për Sërbin, dhe për në fund ishte pushteti Sërbaj i cili e vrau,
dhe kjo sigurisht që ka çarmatosur edhe ata të cilët do të mund të krijonin të lëvi të lashe të tila. Prandaj, unë nuk pres që situata ta agravoj më shumë, pres që të vazhdoj e tilë qëfar përmëndoj me këtë që të vuhë. Apo marrin serbët, në Gjmedin, apo marrin serbët nga këto targat provizore, se që serbët individualisht, ose kamionist, ose në vetura, të pranojnë targat e përkohshme të Kosovë, dhe në një farë mënyrë, pranojnë shtetësinë. Unë mendoj që serbët e kanë qëndrim unik të, apo jo? Në serbët kanë pranuar, dhe më thënë, për marrin letër njëftimit e Kosovës dhe pasaport e Kosovës, sepse marrin pensionet e Kosovës, naturisht ta marrin pensionet e dyfishta, ata... Targat, për flasim. Po edhe targat, sigurisht veturat që janë të registruar në Kosovë janë me targat Kosovës, me flamur komtar të Kosovës, me ato, me simbole. Ne pam unë në mediat kosovare kam parë që në mes të Prishtinës, policia o që i targën dhe i vendosi targën tjetë. Ishte bënd të bëri një gjiro në rrjetet sociale të televizionet dhe mediat. Aty s'kishte shoferë, kuptimi është shoferë, vullnetarisht. Vullnetarisht. Apo e marin targën vullnetarisht? Po, tani këto dy vendkalime janë të blokuar nga turmat, do më thënë nga turmat nga protestusit, dhe faktikisht nuk ka levizje në këto, do më thënë sepse është blokuar qarkullimin në këto dy pikat drejtë veriut, por në pikat tjera sigurisht që, po më dojë prej vendkalimet kufitar prej servis në Kosovë, sigurisht që dhëtë detëron të marin targat, po mëndoj me targat pravuse, si që uën to. Zotis... Dhe sigurisht që kjo do të funksionoj, nuk ka përse të mësë funksionoj, për kunder, vëtëm se është e pa drejt, naturisht që do mëndë të paguash qytetarët e Kosovës, paguin 30 euro, kurse ata paguin vëtëm, kurse qytetarët sërë vëtëm 5 euro, edhe kjo që uët reciprositet, por nuk është në fakt një mosë reciproprit. Zotis Pajo, shumë faleminderit, nuk mund kisha gjetur, kërkuar, patur privilegjin të kisha më mirë, edhe një gazetar që raporton për situatën dhe një analist politolog që analizon situatën. Shumë faleminderit që pranuat të ishim bashkë në këtë pjesë të programit. Ju përshëndesin dhe ruaj. Shumë falemderit. Atëherë, nderuar të shikues, duke falenderuar zotin Nezhmedin Spahiu, politolog, rikthehemi për të bërë mbylljen e kësaj pjese tematike me Nazarko. Nazarko, ma shkatarove programacionin. Mbyllem me një fjali ose me një minut. E para i përgjigje masaj pyetjes tënde që po, rasti vizitës së Ramës është një test nëse Kurti do të hedhë mbrapa atë situatën e vështirë që ka patur apo fërkime që ka patur me Ramën të ndikuar nga zgjedhjet në cilat vetë vendosë ka mori pjesë apo nga shtuquar të ratë qështje Minë Shëgenit që si pas ti në Tiran apo në Vorë ku ishte, është vetë mja qështje që i mban të ndarë. Pra, këtë takim, kjo vizit është test dhe mënyra si da presin Ramën, do ketë incidente, do e test. Naturisht, një pjesë e madhe probleme frikrave të Kosovë dhe ishte zgjidhur nëse që më herë që në 2008-ën, Shqipëria me Kosovë do t'i kështë hequr barrierat në mos ato fizike, do t'i kështë hequr e do kështë realizuar një pjesë aty objektivi që Arber Gjaferi e quen të Commonwealth ndër Shqiptarë. Dhe më në fund, kjo që pëndodhë, është duke ndodhë, në kur bashkësia ndërkomtar nuk e ka mëndjen fare të që pëndodhë Kosovë, dhe vëtën, e pamë sot Biden i që mbajti fjalim në OKB, asë nuk e përmëndi dialogun, edhe kështu që pikpytje madhe është qëfar efekti do të ketë mbi dialog kjo që pëndodhë në kufit e Kosovës me Serbinë. Nazarko, shumë falenderit, në rrëve të leshikus duke falenderuar mentor Nazarko, do të kalëm një pausë publicitare me një programacion të shkatëruar, kërkojnë ndjes edhe Ministrës Puna Prete edhe Rudinës, Drejtoreshës Programacionit për Reklamat e Vonuara, që ndroni me ne, do të bëjmë një biset shumë bukur, pavarësisht në këto orar, me Ministrën Elva Margariti, për duke marrë shkas nga rihapja me një mbrëmje gala që sodin Tiranë, Plaçë, Do Domingon, Ermonela Jaun, shkaktoj një debat nëse ishte ftuar apo Inva Mula e të tjerë me ministren, pra marim shkast nga rihapja e teatrit kombëtar të operas dhe të baletit, për të prekur dhe çështën e teatrit kombëtar tani më të shkatruar, pse Ministria e Kulturës nuk pranoi të marrë pronsin për të ndërtuar ajo, dhe plot gjëra tjera, që ndroni me ne, ju premtoj ka përqenjë një bisedë shumë e mirë, i kthejmë më njëherë pas pak.